Bravo! Hajde, hajde. Qa tha? Me di se nuk e di e u duk në transmitim, po ka një moment që lujnë vajzën që, jege, jege, hajde, lajde. Fashë janë rritë dhe verore. Jek, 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 këmë, jek, jek, shkënge. Qa tha, zoti minister? Il ministro, tha, nuk kam informacion. Nuk ka informacion. Për këtë dhe më sidhni shkresat. Nga ka ardhur Pema, apo e kujtë është topa? Jo, jo, jo. Që, dhe përthën, zoti ministër në të ras e kam përdorur për të vetëmin argument që me që përinagurojmë në Kopshin Botanik, ta legjitimojmë, ajde dhe si ministër mjedisi, që të bëjmë Kopshin Botanik dhe, me drejta i ka vajtur, po pa ditur këtë ngërqin e madhë që ka gjë ajo toka një pronar. Po. Pas intervises, mos më thuj që edhe lopata është e vjedhur, që ka hapë në pak dokumenta, tha, sepse do t'interesohem personalisht me këtë problem. Dije pak intervisen. Zoti ministër, një pyetje kemi. Para disa ditësh inaugurohet Parku Botanik tek Universiteti Bujqësor. Jeni vend jeni që ajo tok ka një pronar ligjor? Jo, si me vendeni për këtë. As rektori i universitetit nuk ju ka vendini? Duhet të flasësh me hipotekën. Nga hipoteka është marrë një përgjigje që aty ka mbi vendosje. Ma dërgoni ta shoh, ma dërgoni me letra ta shoh. Pra aty ishte ministri Koka, unë e falenderoj dhe do ta falenderoj akoma më shumë për procesin që do ndjeki dashin në vazhdim. Ndoshta i kthehet toka të Zotit. Teksa po mendohesh një. Hë, morë se mendosh një diçka, mendosh një. Hë, mendosh një. Se këto do bëj një kopsh botanik numër 2 tani. E, stop, kishe kë. Këto tani këto. Ja, se këtu më dole ti mua. Se po ti ishte kopshi botanik numër 1 në rregull, në rregull. Ne, ke fakte për këtë ke argumenta? Po s'po çu çapras, të lutem. Të vetmët vizitorët e kopshit botanik numër 1 janë çiftet që bëjnë fotot e nusave. Jo, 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 jo. Skava, ja. Un kam fakte. Kopshi botanik numër 2 vetëm ca rronjullini gjithë nga martja. Pa. Pa martja. Me nërë jush, martja nuk ha edhe kjo nga ma gjallë, ne? A ta them diqka? Mos val! Ja, sa vise kanë? Te kopshti botanik numër 1. Ca palate. Të thushti pse? Ja. Sepse te kopshti botanik është 2000 metra, 2000 euro metri katror ishtë njës. Në kamës, vetëm 25.000 lek të vjetra. Ndosha. Do thushti, edhe mundet. Edhe mundet. Perhaps, po në spanjollët. Perhaps. Yeah, you know what I mean? Dëgjo pak, shu, shiko pak me vëmendje kopshtin botanik numër 1. Aty ta kesh në llafën. Pasi e bën këtë baçë me lule siç duhet ishte, Çiprin do të dializte? Do e mbyllin atë se nuk. Kaluan në kopshtin botanik numër 2. Po ç'është dishje, ç'është njëshi? Një p***e ndërteje. O, më falë, ore njëshin e dhjë. Apo jo, fa sa ndryshe aji. Një më në këshu, ku të rapë. Për me me qeon, anë për këtë thajat e? Êshtë e ka lafe për presë pas presit. Ndite pak me më mëndje. Të njësh në, si është njësh një. Njësh një është ku të thre qamit, i është njësh një. Pas inaugurimit të parku të dytë botanik në kampusin e Universitetit Bujqësor në Tiranë, kemi ardhur në ambientet e kopshtit botanik në Tiranë, të themeluar në vitin 1971. Për t'ju kujtuar ju shikues, por edhe të gjithë politikanëve, se nga momenti i themelimit të këtij kopshti botanik nuk ka pasur asnjë investim, duke sjellë një gjendje të miruar të këtij kopshti dhe që nga vitin në vit po zhduken shumë bim. Lulja e fundit që ka qelu në atë kopësh është në 89-ën. Një zambak dhe atë e hëngri një zonk. Nuk ka më lulja i kopësh. Le, të shi më së folkot. Tipe pamjet e serave, kishe qef me pa ato serat. Po sigurisht, më sigurisht. Serat bukra, të mira, të pastra. Unë aty ka le për ditë se kam shpin një 20 km më anë nga kopësh i botanik. Edhe të ngelen sytë. Kush e di se sa e kam qenë duke u përplasë? Se ja, kaloj aty dhe koka këshu ke botaniku. Ama, kopsht botaniku mbi zotron gjyra kafe, vetëm atë kam parë. Është një kafë... Është të toka e punuar, se si e të tokën? Jo, ma jo dhe gjethet janë kafë. Nese. Janë si të bëra. Do manjola ke, do mimoza ke, do gladiola ke. Janë këto pastruset. Ke do ciglamina. Janë këto pastruset, gladiola, mimoza... Janë këto një punojnë, prej vitësh atje. Gjitha ty i ke! Unë kam qenë njerë, përveç dy qifteve që bënin fotot e dazbës, kam më robi një. Nese, ndoshta ke ky i dyshi që dunë me bo, do të rritje se toka ka pronarët i edhe është turp gjithë. Oke, kjo ishe për sonde! Ku ta gjej mimozën, val ku ta gjej... Mimozën! E thuk, sa së të ke qanë, sotë? Mimozën apo mozën? Mozën. Mimoza. Mimoza shqitë se ke la gjejime. A, bugur.
Bajza, jeni gati? Nona keni qenë sot. Pa, jeni bosë si 2000 mosha të vogla jeni bosi. Si janë, si quen ato lullet e barit që janë të verdha kështu? Ato që janë pak si të ngjitse. Si kandila deti. Kandila deti, po këtë janë kandila fushë. Kandila fushë. Kandila fushë. Triti, triti. Flonza. Flonza.